And can you for our viewers, as I promised them, për ndjekësit, sepse ja ua premtova, mund të ndani me ne kush është individi në të majtën tuaj pas jush? Ismail Qemali. Who is that? My grandfather. Është Gjyshim. See the similarity, no? Shikoni ngjashmërinë? Do të pyesja për këtë. The founding father of është ati themelues i Shqipërisë. Është burri që ngriti flamurin e pavarësisë këtu në këtë qytet, pak qindra metra nga vendi ku po ju flas në vitin 1912. Kështu që në një farë mënyre është gjyshi të gjithë shqiptarëve.